Përëna dika, pa dyshem, është personi më i komentuar i momentit. Me plot kuptimin e fjalës, afrona dika e blogeria shqiptare e cila ka ko, që është ndër më të ndjekurat, a jeton në Zvicër dhe vepran atje. Por emri saj për fol më shumë kur krijoi lidhje dashurie me këngëtaren e njohur, Blerë Muaremi. Ani pse u martuan dhe jetuan bashkë për një kohë? Dysha në fjalë, më nuk jam bashkë. A, prona dika, duke se shpejt e ka harruar Blerën. Aja para pak qasë është ka publikuar një, pata, nga vetura. Ku dukej, njaft e luntur.